Rezultati i lexuar ditën e shpalljes së zgjedhjeve është i njëjti me atë të certifikimit. Me gjitha rezervat që i kemi pas për Listën Serbe, edhe i kemi edhe vazhdojmë t'i kemi. Mirë, faleminderit. Kërkojmë jo vetëm për Listën Serbe, po për cilin do subjekt tjetër politik prej organeve të drejtësisë të veprojnë në këtë aspekt me gjitha veprimet që i kanë, pra qoftë në rastin e diasporës, votimit me postë, qoftë edhe në rastin e numrimit të votave të subjekteve politike dhe të veçanërisht të kandidatëve, konsideroj që në të ardhmen pra duhet të parashihet një ndryshim, një plotësim ndryshim i ligjit për zgjedhjet e përgjithshme dhe të adresohen gjitha këto problemet që i ka evidentu KQZ-ja edhe në këtë rast edhe subjektet politike, por edhe organizatat e shoqërisë civile në raport me proceset zgjedhore. Kërkojmë që KQZ-ja të jetë më e përfshirë në rast të themelimit të ndonjë komisioni për ndryshime ligjore të ligji për zgjedhje.